Infeksionet e traktit urinar. Infeksionet urinare janë infeksionet të traktit urinar. Statistika tregojnë se infeksionet urinare janë shumë të shpeshta dhe shfaqen për shkak të ndotjes me mikroorganizmat e ndryshëm, për shkak të pranisë së rërës ose gurit në organet e traktit urinar dhe kur imuniteti është i ulët. Zakonisht këto janë infeksione bakteriale. Të gjitha pjesët e sistemit urinar mund të preken nga infeksionet. Por zakonisht fshikza urinare dhe uretra janë të infektuara. Uretra është një kanal urinar që nxjerr urinën nga fshikza urinare, jashtë trupit të njeriut, dhe ureterët janë kanale urinare që bartin urinën nga veshkat në fshikzën urinare. Infeksioni urinar ndodh kur bakteret hyjnë nëpër ureter dhe fillojnë të shumohen në fshikzën urinare dhe kështu urina infektohet. Bakteret që shkaktojnë infeksionin e traktit urinar janë të shumta, ndërto Escherichia coli, Proteus, Pseudomonas, Serratia, Citrobacter, Enterobacter, Staphylococcus aureus, Staphylococcus fecalis e të tjerë. Infeksioni fshikzës urinare mund të jetë shumë i dhimbshëm dhe irritues, dhe në qoftë se nuk reagohet në mënyrë adekuate, mund të çojë në komplikacione serioze kur infeksioni është përhapur dhe ka shkaktuar inflamacion të veshkave. Ato janë dukuri shumë e shpeshtë dhe nuk u përkasin sëmundjeve veneriane, por sëmundjet seksualisht të transmetueshme janë një faktor i rëndësishëm në zhvillimin dhe transmetimin e infeksionit. Femrat kanë rrezik më të madh për zhvillimin e infeksionit së meshkujt. Faktorët të rrezikut për infeksionet e traktit urinar janë të shumtë: rënja e imunitetit, përmbajtja nga urinimi, masat jo adekuate higjienike, prania rërës dhe gurit në organet e traktit urinar, prostata e zmadhuar, marrëdhënia seksuale, infeksioni me ndonjë sëmundje veneriane, siç është klamidia ose gonorea, e të tjerë. Simptomat e infeksionit urinar mund të jenë të buta, nëse gjendja shëndetësore nuk përkeqësohet dhe sëmundja nuk përhapet. Pra infeksioni urinar mund të ekzistojë pa simptoma, por në shumicën e rasteve është i shoqëruar me probleme të shumta, si thirrje e fortë për të urinuar, urinimi i shpeshtë, ndjesi e djegjes gjatë urinimit, ngjyra e urinës nuk është e verdhë dhe transparente, madje dhe me praninë e gjakut, era e rëndë e urinës, dhimbjet në fshikës urinare, temperaturë lartë, shfaqjen dhe të dridhura, lodhje dhe prania e dhimbjes gjatë urinimit. Është e zakonshme terapia me antibiotik dhe me çaj urologjik, veçanërisht për çrregullime adekuate dhe të papritura të gjendjes shëndetësore. Zakonisht, simptomat e infektimit zhduken pas disa ditësh prej fillimit të terapisë, në varësi nga shkalla e sëmundjes, por duhet të vazhdojë deri në stabilizimin e plot të organizmit. Nga ana e mjekëve dhe farmacistëve rekomandohet çaj shërues me veprim antiinflamatorik, antibakterial dhe diuretik, dhe kjo është një mënyrë racionale në ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit të traktit urinar në kuadër të farmakoterapisë bashkohore, edhe në rastin e infeksioneve akute të traktit urinar të cilat janë pa komplikime. Ku gjendja e përgjithshme e organizmit është mjaft e mirë, rekomandohet fitoterapia me çaj urologjik, edhe pse fitoterapia me vetmjekim paraqet një terapi racionale. Gjendja shëndetësore duhet të përcillet tek urologu dhe vetëm ai mund të vlerësojë gjendjen e pacientit në mënyrë valide, në varësi nga simptomat specifike dhe historia e tij mjekësore. Infeksionet e traktit urinar janë shumë këmbgulse, kthehen shpesh, tek çrregullimi afatgjatë i shëndetit të organeve të traktit urinar dhe inflamacionet kronike. Urologët zbatojnë terapi të përshtatshme me rekomandimin e marrjes së sasisë së madhe të çajit urologjik, që ndihmon organizmin për të mposhtur infeksionin me më pak efekte të dëmshme anësore.